propozoi krijimin e një platforme bashkëpunuese dhe bashkëjetuese mes Kosovës dhe Mërgatës, e cila do të jetë e hapur për të gjitha profilet e mundshme që ka Mërgata, si afarizëm, biznes, investime, financë, tregti juridik, konsulencës, shkencës, teknologjisë. Kjo do jetë platformë unike dhe e hapur për të gjithë. Përveç këtij propozimi, ne kemi edhe disa kërkesa që do t'ju drejtohen institucioneve që fatkesisht sot nuk kanë dashur të jenë prezent këtu me ne. Mirë po, si do që t'jetë gjitha këto propozime, ne do t'ja dërgojmë në postat e tyre elektronike. Regjistrimi i Mërgatës jo vetëm në numër dhe në strukturë. Jo vetëm në numër, por edhe në strukturë. 2. Mbështetja në ruajtjen e gjuhës dhe kulturës sonë. 3. Mbështetja për mësimin plotësues në gjuhën shqipe. 4. Heqja e barrierave dhe krijimi mundësive dhe lehtësime për investime në Kosovë të investitorëve të Mërkatës. Në Austri kemi diku 50 shqiptarë që janë të angazhuar në nivelin lokal në politikë, edhe në këtë mënyrë jemi mundu të bëjmë një koncept, një strategji se si mundemi ne të bëjmë një bashkëpunim mes vetësh, shkëmbimin e përvojave mes vetin Austri, por në njëjtën kohë dhe të ndihmojmë komunitetin, si edhe një bashkëpunim mirëfillt me shtetet tona anë, kështu që nga institucionet tona, për shembull, unë kam qenë shpesh herë i befasuar kur ata vinë vizitojnë disa komuna në Austri, nuk takohen me këshilltarë bashkiak ose këshilltarë qytetit që tash i kemi 50 dhe janë suksesshëm, ndërka shkojnë edhe takohen ndoshta me një austriak vetëm pse ai flet gjermanisht e jo shqip. Nuk ishte qenë më mirë se sa me shku të një komunë ose një bashki ku një shqiptar, një shqiptar bashkiak edhe i pret ata bashkë me kryetarin e komunës. Në republika tjera, si Republikën e Nord-Rajn-Vestfalenit edhe Hamburgu tani, mësimi i gjuhës amtare apo mësimi i gjuhës preardhjes, si quhet atje, është integruar në sistemin edukativ të Republikës përkatës. Unë personalisht e hap mësimin me kolegen time Nadire Recepin edhe Ariola Muka nga Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut në shkollën Marechtase në Hamburg. Ne paguam nga lëndë i Hamburgut rreth mësimit plotësues. Ne kemi kërkesa aq të mëdha të mësimit plotësues nga prindërit. Ne nuk harrojmë edhe për vjet zgjedhja, pastaj në një të mënyrë do t'i presim edhe ne atje nga vim, se nuk bëhet fjalë për përfaqësimin e një organizate. Po këtu bëhet fjalë me përfaqësimin e diasporës nga Evropa, nga disa vende e kryesisht gjermanofolse. Ftuar kemi pas Ministrinë e Punëve të Jashtme për arsye që sektori diasporës është brenda Ministrisë së Punëve të Jashtme. Kemi pasur kryetarin e kuvendit ftuar edhe të gjitha grupet parlamentare të kuvendit Kosovës. Nga asnjëri prej tyre nuk kemi marrë përgjigje, edhe pse ftesa për pjesëmarrje ju ka shku 3 herë.